Në vend të thirrjeve të paqarta dhe të pafrytshme për shkëmbim territoresh, Shtëpia e Bardhë mund t'u propozojë Kievit dhe Moskës një marrëveshje të përkohshme për Donbasin dhe territoret e tjera të kontestuara, të modeluara sipas Rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-së, kushte që Rusia vetë mbështeti për Kosovën pas ndërhyrjes së NATO-s një çerek shekull më parë. Me këtë ide del profesori në Universitetin John Hopkins dhe eksperti për Ballkanin Perëndimor, Edward Joseph. Në opinionin e tij, nxitja e një zgjidhjeje sipas modelit të Kosovës në Donbas, së bashku me anëtarësimin e Beogradit dhe Prishtinën në NATO, do t'i jepte presidentit amerikan Donald Trump një fitore historike që ndryshon ekuilibrat gjeopolitikë, duke dobësuar Rusinë, forcuar NATO-n dhe përmbyllur konfliktet e pazgjidhura të pasluftës në Europë. Joseph në artikullin e titulluar Një përparim ballkanik për Ukrainën, anëtarësimin e Serbisë në NATO dhe zbaton modelin e Kosovës në Donbas, thotë se Trump mund të ndihmojë në arritjen e armëpushimit të shumëkërkuar, duke e zhvendosur vëmendjen nga fronti ukrainas në Ballkan, një rajon ku SHBA-ja dhe aleatët e saj kanë më shumë ndikim strategjik. Në këtë plan, Donbasi do të administrohej përkohësisht nga OKB-ja ose OSBE-ja, ndërsa vendimi përfundimtar për sovranitetin do t'u lihej vetë banorëve përmes një referendumi si në rastin e Kosovës. Kjo do t'i mundësonte Ukrainës të ruajë pretendimet territoriale, ndërsa Putinit t'i ofrohej një rrugëdalje politike pa humbje të menjëhershme. Por ideja shkon më gjerë, eksperti sheh në Ballkan një shans për një përparim të dyfishtë, duke tërhequr Serbinë nga ndikimi rus përmes një oferte për anëtarësim në NATO së bashku me Kosovën. Kjo do të izolojë më tej Rusinë në Europë, do të forcojë pozicionin e Perëndimit në Ballkan, do të largojë ndikimin rus dhe kinez nga Serbia dhe do të nxisë paqe të qëndrueshme mes Beogradit dhe Prishtinës, shkruan më tej Joseph.